Del ai, se s'është në gjendje me dalë, ai nuk është aty. Ai nuk ka as ftyrë me dalë, as Pika ka janë nga komune këne ne. Hini lagje për lagje. Hini lagje për lagje. Këshyrni. Sytë i keni. Se e para komunës të. Ose do kur. Është dita dhe minuti. Ju si media. Si çdo sen me bo buj për neve. Me luftu se edhe na jem gjendje me luftu për juve. Pse i hajnë? Me bo hajgare me neve. Për çka me ra viktim? Punëtori është zotni. Kur 24 orë pa ndërpre ka punue. Ka derë njerëz, as jemi konë shpërblim. Kur, me kur farë gjone. As ai hajni tjetër, para qëti drejtorit, ai akës. Se edhe trupet të më dritë për nervozit që pasha zutë, së më kontrolloj edhe vetën. Besë. Edhe ai hajni që ke para tina. Ai e ka pasit kështu. A ka drejti për tonë? Pse veç për mua? Një diçka për këto, për mua, për se për popull, për të mua. Me pas. Krejt jem vjedh. Me njerëz për dorë. Ilaz Rexhepi. Po, kjo është politikë, o djalë. Shkoni kështu edhe te komuna e re atje. Nuk ka të bëj kamiona hale i kije kompanisë tonë pastrimi zotni. Gjoja se me sa e di unë, me sa jam i informu, gjoja se ja kanë lënë hortikulturës ata që është menaxhim tyne komunës. Unë nuk e di, unë nuk e di, edhe ju jeni dëshmitare e dini për një si hortikultura punon me lula, me mbjelljen e fidane, me... Unë nuk e di, vëlla, veç një prisht lulat aja me qata kamiona. Unë nuk e di as vetë për çka i vynë aty. Të konë, neve na i kanë se kanë garancian ata kamiona, edhe pa kanë i ditë, që t'ju s'ka dënë afati i garancisë. Për kanë kena luftu na. Mos me pas konë lufta e shokëve të me edhe vetë, s'kish mujtë me ora i këtu hiq, i shkonë një shko këtu. Po, po, me pas parasysh të thënë. Qysh gjithë. Çfarë drejtësie ka këtu? Edhe sot e kësaj dite Çfarë drejtësie edhe punë në bërllog nuk len me punu. Edhe flok Çfarë drejtësie ka këtu? Duhet me kop kalloshi me luftu kundër vetit. Që vjet dita, sot. Nuk e ku menu kurrë një herë. Kurrë s'e ku menu këtë punë. Që tre fëmijë kum bu, tre ti kum qiku jashtë. S'kum mujt me majt këtu. Me një tro rrugë. Edhe që tu, ta nalon. As shkit s'kan bo kështu. Çka janë të bo këta? Kur du që afroj Kjo është, kjo është për tej, çdo sen. Mujore. Për çdo ja ka i noti drejtori, drejtorit, edhe tash merren, nuk merren me neve, kërkush. Kohë ma shumë se 425 euro. Paga jem, unë në burg ko me hi, që tash, për jetë. Ka me nënshkrue. Me dokumenta, pse si kemi me? Me dokumente, me çdo sen. Qyre ku jem? Në dellë, po tallën me punëtor. Në thot një cent që ato janë dikush. Ma shumë. Çdo kun hini në Evropë. Në kanë Evropë. Nuk mund me të jashtë Kosovës. Kufijve të Kosovës. Nuk me dalë mu sqaru me punëtor. Nuk mu më intereson a e ka i notin të drejtore kush. Kush do qoftë le të jetë drejtor atje? Na, qysh kena punu, jem të punu. Kena me punu. Veç një sen. Cili do drejtor që ka ardhë? Si PDK-s? Si po AAK, shumë mirë në dëshmitar, për parti, kum luftu për vendin tam. Mirë dëshmitar, kum dergja. Për çka çum në protesta 2023 Në mars, ju kujtohet shumë mirë. E dini çaj një mon, çaj person, i njëjti. Me asnjë parti politike kurrë që më konas, po, s'ka me konë kurrë. Si jem të punu për partina këtu? Po jo, pra. Po s'po më intereson partia mu, mu më intereson njerëz sa jam. Partia është populli që kum dergja për gjithë. Njerëz sa jam. Mu më intereson njerëz sa jam që për njerëz tem luftoj edhe jam gjendje ku me di çka me bo. Apo më kupton? Jo veç unë, për çdo njëri këtu për çep ty bën dal. Jo, edhe janë të gatshëm, bindu çka po them, janë të gatshëm. Me punu me punu me je, edhe çit vend punës, mos me ta leju, po këtu do të me kall këtë vend. Se hojnat e kanë rrokë përpara. Jeni dëshmitar në media. I keni përcjell krejt lajmet si të Evropës, si në Francë, për çka, për çaj popull, për çka e kolli Francën, haj, kem të ja edhe ati kryeministrit, a kryetara, çka, çka është ai, Makaroni ai, çka është ai, për çka kem të ja koll karrikën atina bre zoj? do të më kollë edhe këtu korrike, Edhe do të këtu, më kollë. krejt, Mo bre mo trem, ej, për një cent janë çu ata. Për një cent, me sa e di unë. Ngritjes të natës, sa jem në vedije. E këtu çfarë populli jem na bre o zoj, hej, kur këta cënon shëndetin tën. Tanën, personalisht, tanën e çdo fëmijës tën që e çon në shkollë. Oj motër, këtu është në pyetje leti kryeqytetin, pikat përreth komunës ka i ka. Hini, ju thash edhe i herë, hini çdo lagje, hini të Prishtinës. Këshyrni qysh është gjendja. Këshyrni mëre qysh është gjendja. Po edhe na kem fëmijë, kem në shkollë të i quesen, Zotin na rujt në farë epidemia, pandemia, murtaja. Kërkush nuk Çka? ka llogari për këtë punë, hiç. Ky është institucion, na jem dikaster, ma i rëndësishmi jetik, kështu shkurt, edhe qiton, më mënue, për përfitimet veta personale, që ta dy i kompone. Që se psikopati nuk di që ka me ardhë në here kur si kryetar. Edhe është zoti i fundit kuft. Kur Një mo, herë nuk kanë ekzistue në dy vena mu pagu faktura, i kanë Po janë ju të jemi- maltretuar edhe vetë qytetarët. Edhe ata janë të hutum ku me bu pagesën Po e ju jeni mbeturina. vetë Kjo është dëshmitar çmendurish ka kur unë ka pas dorë përmes media, Ta din kur ka pas dorë populli përmes se këtu media, është të buni të rrejt një të thonë, politikë. Pagu, Për- mos i paguni për çështje pastrimin personale. mbeturina. Fakturat e pastrimit mos i paguni. Paguni në komunë. Ky po Janë mashtru, janë shantazhu, janë habit qytetarët, i ka shantazhue, se qytetarët as i truk, faj nuk kanë. Sepse kosto e fakturës në mbeturinave është e përballueshme edhe për ato familje që nuk i, me asistencë sociale që janë. Nuk ka çmim i nalt, nuk ka çmim i papërballueshëm. E paguajnë çdo qytetar, Ilaz Rexhepi. E paguajnë çdo qytetar e paguajnë. Unë Adnan Sinoni, vozis. Që në sekretarisht. Edhe që aty më nëjë nolë, unë nuk e di. Nuk e di, veç pse i ka ata qenë të vetë aty që i ka, që është shkort për që më ka zëti mu, që ata kompani që i ka, unë i në gjëbë mirë personalisht, që ata vëlla, që ata që janë konë njerëz më të korruptuar në fytyrë tokë që kanë ekzistuar, që ata janë, që ata kompani janë të të kry, Dardania, SHPK, edhe një tjetër tybe, bashak, nuk e di. Shëpati dyti, Recep, Ilaz Rexhepi. Edhe kush do se kujna bërë si kom hesh, kush do në del në ballafaqu. Se kuj njëri gjatë Duhet më duhet mu ballafaqu. Ka më hesh, hesh, hesh. Nëse është i drejtë, për Vesh qytet, mallit për zotin qytet, në shkruan. ai duhet më duhet mu ballafaqu me Kur? punëtor. Çka po dojnë punëtorët, jo çka po do drejtori. Se s'po më intereson për drejtorin. As kush si intereson për drejtorin. Se s'luftojnë për drejtorin, luftojnë për vendin tonë. Jo, jo, unë nuk jem dalë këtu për drejtor. Jo. A mundem me ditë arsyen e protestës? Arsyeja e protestës është që është Parat na i ka blloku mjetet. i ka blloku mjetet edhe po do më na i hup vendin e punës krejt. Po do me Punëtorëve. privatizue, shkurt. Edhe fund. S'po më intereson për drejtora. Cilat janë kërkesat e juaja? Kërkesat e tona është me ekzistu firma që shoh unë, me lëshu mjetet e firmës, nëse ai është kundër drejtorit, le të merren ata me drejtorin. Le ta Ai e bin ka qillin do pru, drejtor, ai e ka qillin do. pru, ai e ka Qillin do drejtor, le ta bin, na, nuk mund na intereson drejtorin. Ne po na vin puna jon, që i kemi mojt, e mund e rrit Ju rrugët, jeni mund e media, edhe në fillim e mund e dini pru mirë- mjetet e punës. Mirë e dini kur ka paston për parim Roma, ja u kum pru një punëtor, një kryeshef, një drejtor të mirë. Që jam ka dhonë të nderin që ka fuel, ka dol ka fuel. Po sot i ki, sot i ki, për mi se 5-60 punë. Po, Prestovci 35 vjet e dim nanë për zyre që i ka shti në administratë që aty. Te na janë, Njeri aty ma i janë. korruptumi ka qenë në firmë Edhe tonë na për i dim pastrimi që- vet ka qenë 4 vjet ai. E din mirë që ka bo me pastrimin. E tash këshyr me kap vet, se ka firmë të madhe, deni bre se boll keni vjedh me milion, boll i keni ata miliona, njinu një herë bre thuj, njinu bre një herë, mos na korruptoni edhe neve klasën punëtore. Mos na qitni as poshtë klasën punëtore se jena luhet me këtë sene, jena luhet me këtë sene, me dol në protestë në ditë sodit. Ason ma drejtën hiq. Inson i gjallë një ki tu. Son ma drejtën. A keni mi ndalë protestat, a keni me vazhdu? Jo, nuk kena me i nol kur, s'kena me i nol më protestën. Edhe gjak kena me dhjerë, për vendin tonë. Qofse nevoja, kena me acaru edhe ma keq. Kena me i dole edhe privati tani, me orë si kun Po, gjak kena me dhjerë për gjithë vend. Privati, si kur krejt edhe gjakun kena me dhjerë, kena me orë, ka me orë kua, që po vaki krejt kena me hi në burgje. Se na ka lodhë që të tonë kena fmi, kena familje, me 425 euro, jem tu majtë familje, bre, qa janë 425 euro sot? Na kërkojmë me dojnë konkretisht për punëtor, a është kundër punëtorëve, a për punëtor? Se s'po më interesa për drejtorin, se s'merremi na me politikë, për, për punëtor. A është për punëtor, a është kundër punëtor, le delaj. Mos i llogarit ato i kam nu dhe shpenzimi kam unë. Se unë s'un punoj pa unë. Ahmet Hajdini. Ju kisha bo thirrje në tel, aj, aj, të të pulla fëqë të punëtor. Qa të du të më referu, se Se nuk bon kështu me lujt me punëtor. S'po më intereson. politika as hiç. Unë veç për të drejtat mia. Mu ballafaqu me punëtor. E bun Ja, punëtor, çfarë që nuk kanë rregull kjo Kaj punë. punëtor. Shpresë që po paguajnë më shumë kompanitë private. Po që ato pare, Po që ato pare, në kompanisë që ato private. pare, kompanisë Me na i private. pas dhonë neve kur që në gjendje si Kur me se Prishtina. s'është puna, Kur hiq. Po Bindu. këta hajna, këta Ka bloku nuk ka polici, Na ju thamë fillim shkurt edhe nuk ka polici se me pas polici shtetet jashtme. Nuk kishin Nuk kamion me dol me me kryer shërbimin të. Qysh, qysh me dol, me me me, me hjek pi gjë. Ma shqip s'di mo çka me kallzue. 35 euro donin na i pagu neve në deponi. Privatit 65. Çka, ku, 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 veç, Hajde vëse edhe na për që i punojmë pastrim, Vallahi kem shkollë, pasha zotin e lumë, edhe na kemi kry shkollë, i dim çka. Krejt, Fere, ndim Mone. nuk bëhet kështu bre. Bëhet, veç këtu të na ndodhin këto sene. Jeni të bindur. ai bën që qyre, çfarë jete e Ja, shtirë është, shkon mo çfarë kështu. shtrejtësie e madhe o ardhë, Nuk shkon mo. çfarë Allah, çdo ko se drejtësi, për gjona diku që elementare të kanë shtrejtue. Për këtë Vend që popull. me konë në gjendje me fol që tashti për ngritjen e pagave, Edhe ku është na nevoja? jem në gjendje të që mi protestojmë për çka? Për me rujt vendin e punës. Pe kujna pe një farë parashutisti, pe një farë cubi, Nuk është rregull kjo. që kur njetë vetë bris këtyrë si ka ra. Ato, Nëse ato s'po më interesojnë. Po se kam interesat, pa është i flisht, o vlla. Hajn, hajni, hajn. Ju bojmë lutje politikës tyne. hajde kry. Mos ta skalojnë situatën se na s'kem shka hupun mo. Vallahi, ja s'kem shka Deri në hupun mo. vdekje kem me Pasha luftu. Zotin edhe e kallëm, Deri deri edhe e kallëm, Se bindu kum që po luftu thëmë për qytë me vend. shkrep, qëre. Kum luftu. Me shkrep se E sot edhe një vend Gjendje jemi edhe mos kemi ma leju, bo edhe qato. në bërllok. Qato Nuk e kemi bo. meritojmë na. Se këtu ka edhe veteran të luftës. Jo, jo, Ta kemi dena me mirë. bo. Po në mos morën Mos mos ata tallen i mo. kallzojmë na. Se çka? Le ta ndërpresin këtë politikë të flliqt që janë të bu. Dojmë me me me, me vazhdu me. Pasha Zotin në gjendje. S'kem mo çka me hup Krejt shumë. gjendje jem Nuk kemi kem me çka me kall. hup. Kemi me kall, bindu që po them. Kemi me kall për Ne zolli. jem të i lut edhe na i ditë. Pasha Zotin, po nuk e të dita hiç. Se me lujt me fëmijët mi jo. As me, as me as një fëmijë, Se vendi tas me njënit që të s'ko me lujt. drejt. Ko me kall për zolli. Tallen mo. Bindu. Lutem shumë, mos u tallni. Nalni këto politikat flliqna se nuk mujna mu me durue. Te këtu kena durue. Strojmë, hiç. Edhe në Beturin, mas më nalume me punue, Çka? le ta din Çka që po të me ko qu modern edhe gjak Çka? Se s'kem ku me shku mo. Veç me qu duhet pej Zotit. Po jeni për, ju jeni për dëshmitar, bre. Ju jeni dëshmitar. Çdo kun në Evropë, çdo kun në në Evropë e respektohet me dignitetin më të madh kjo uniformë. A din çfarë vlefte ka kjo uniformë? Oj motër, nuk jem kon kur jashtë Ja, ty bën nuk kanë rregull. kufijve të Kosovës. Bindu, po kam shumë shok mi gjeneratës tem. Unë kum najt, unë vis jashtë kum najt. Se na Tere se o ka fillu Veç lufta në Gjermani që kum po flas. Perëndimin e morë qito. Populli gjerman, qytetari gjerman, qitë uniform e thën, i thot e qunë, nuk i thot as pastrim, po erdhën kiru. Është ky, ky, ky pis, ky pis shtet. Nuk ka shtet, nuk ka kur gjo hiq. veç këtu ndodhin. Bo, A, a, a është edhe vetë vendosja, tash, në pushtet që ka qenë 4 vjetë. Pse nuk del edhe aja? Se një muj ditë sa kanë zgjedhjet, më ka bërë që edhe aja, më ka bërë që edhe me të madhe. Krejta kanë bërë. Se një muj ditë, në tretë natë, në pesë sa bojë, gjithë të, të një të i thirë në për telefona, tu mos na lon as me pushue. Ta, vëtën, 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 vëtën. Çka janë gjendje me bo? Pse s'dolin edhe ata si patriot? Tol, Jo, mërë, jo, se me shit flamurin ti patriot kallaj është, po flamuri është qëtu. Qëtu do të më maj flamuri, aj motër, se kem sheja, edhe na, edhe na kem sheja që kemi derë për qëtë vend. Një, a kryq, a kryq, po me ta, me, me ta qelë trupin kënenej, janë 20 kanë.